Ish pjestari i ushtrisë lindëtare të Kosovës Selim Mustafa u paraqit sot në gjykatën e posaçme në Hagë, e cila trajton pretendimet për krimet të luftës dhe të pasluftës në Kosovë, pak ditë pasi u arrestua nga prokuroria e posaçme. Ai është personi i parë arrestuar nga dhomat e specializuara akuzat gjykatës i procedurës paraprake Nicolas Guillon e njoftoi atë me detyrimet dhe të drejtat e tij. Zoti Mustafa ka tani një afat prej 30 ditësh që deklarohet rreth akuzës së konfirmuar me 19 qershor, e cila e ngarkon atë me përgjegjësi penale individuale për ndalim arbitrar, trajtim mizor, torturë dhe vrasje të paligjshme. Zoti Salim Mustafën me pika 1 krimin e luftës të ndalimit arbitrar bazë në net 14 nicët ligjit, i kryer në një kompleks ndalimi në Zlash, Kosovë. Si pas akuzës që u lexua sot në gjykatë afërsisht midis 1 prillit të vitit 99 dhe 19 prillit të atij viti, në një kompleks ndalimi në Zlash, një zonë lindje të Prishtinës, janë kryer krimit të ndalimit arbitrar, trajtimit mizor dhe të torturës kundër të paktën 6 personave. Gjithashtu në akt akuzë thuhet se në një datë midis 19 prillit ose rreth asaj date dhe fundit të prillit 99, në atë vendodhje u vra një ndaluar. Zoti Mustafa ishte pjestari ushtrisë lindëtare të Kosovës dhe luftës e viteve të 98-99, ndërsa pas luftës kishte shërbyrë në trupat mbrojtëse të Kosovës e më pas edhe në forcën e sigurisë të Kosovës. Ai kishte shërbyrë edhe si këshilltari ish kryeministit të Kosovës Agim Çeku, i cili gjatë luftës kishte shërbyrë si komandant i përgjithshëm i ushtrisë lindëtare të Kosovës. Zoti Çeku intervistua të hënën në Hagë nga zyra prokurorit posaçëm. Avokati i tij Artan Çerkini tha se intervista përfundoi pas mesditës, por nuk dha ndonjë hollësi tjetër. Zoti Çeku më herët kishte pohuar se shftuar në Hagë në cilësinë e të dyshuarit. Gjykata e njohur me emrin dhomat e specializuara u themelua në vitin 2015 veprën në bazë të ligjeve të Kosovës, por me personel ndërkombëtar. Ideja për themelimin e saj pasoi pretendimet e ngritura në raportin e vitit 2019 të hartuar nga i dërguar i Këshillit të Evropës Dik Marti, i cili ngriti dyshimet për përfshirjen e ish kryengrisëve shqiptar në vrasjen e civilëve serb dhe kundërshtarëve politik të tyre. Mbi 200 ish pjesëtarë të ushtrisë lindëtare të Kosovës janë marrë në pyetje që nga fillimi i vitit 2019, ndërsa me 24 qershor të këtij viti, prokuroria publikoi njoftimin për ngritjen e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli, si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime të luftës. Të njëjtën me 25 shtator, prokuroria posaçme arrestoi kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lindëtare të Kosovës Hüsni Gucati dhe nën kryetarin e kësaj organizate Nesim Haradinaj në ndyshimet për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, përkatësisht për friksim të dëshmitarëve, hakmarrje dhe shkelje të fshehtësisë së procedurës. Organizata e veteranëve të luftës në këtë rast gjatë këtij muaji tha se ka marrë nga personat panjohur mira dosjet e gjykatës së posaçme që dëshmojnë për bashkëpunimin e saj me autoritetet e Beogradit dhe përsiçtuat karakterin e saj të njanshëm. Hetimet që i paraprin gjykatës dhe ngritja e saj janë shoqëruar me reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 98-99, e cila mori fund me ndryshimin e NATO-s. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.